Vetëm për gram. Po. Vetëm për gra, burrat në lokalin që po hym tani nuk lejohen. Bëhet fjalë për një kafeterie vetmja e këtij lloji në vendin ton, ku mund të pin kafe dhe të shërbehen vetëm gratë. Ovoj specijalen lokal se nauge vo skopskata naselba Topansko pole. Dhe ideja ka lind ta themi si nevoj e grave që e kena vrejt se me të vërtit ka nevoj nanat, femnat tona të vinë dhe ta kaloj një kohë të caktuar me fëmijët e tyre në një vend më të qetë dhe më relaksues edhe për fëmijët edhe për femrat. Edhe pse është plakati paraderës që shkruan vetëm për femra, vinë edhe meshkuj të cilët nuk e shofen dhe me keqardhje duhemi që themi sa duhet të dalën, mund vjen kaq, por është janë rregullat. Osmen to ashtu služi žena, i jadinjat ako i se servirat na ovoj lokal se podgotveni od ženi. Gjitha prodhimet që i kemi në që i shesim këto, kret janë nga grat të cilat punojnë në përshtëpia dhe jena mundu që ndimojnë edhe atyre në një farë mënyre që ta zgjerojnë biznisin e tyre dhe relativisht këtë prodhimet që i kena këto janë prodhume prodhim shtëpia. Gjatë kohës së verës, ne kemi pasur dhe të punësuar a vitin e kaluar disa studente dhe nxënëse dhe i ka marrë me shumë dëshirë që le ta shohin se si është të punash dhe të fitosh para në vetë vajzat e reja. Edhe mendojmë edhe këtë vetë të marim edhe të tjera. Vo lokalot je sretnav me i kjerkata në sobstvenishkata në lokalot Erina, koja e 14 godini i koja gi prečekuva i služi gostite. Kohën e lirë pse mos me shpenzu duke punu, kur ka shumë rini që e shpenzojnë telefon, mirë po e kisha sugjeru që me him punë se është me të vërtit mirë. Është lodhësi, po mirë. Inako ovoj lokal e otvoren veke jedna godina, a sobstveničkata veli deka mnogo dobro i modi.